ditët po e cin nga dalë, nuk ju gënjej. A fërvetës kam gjithë familjen dhe gjithë shka që më duhet të mbjetoj. Ma dje edhe një kompjuter për i cilit po marë informacionet e nevojshme, sa për të mos thonë që nuk e di se që ka pëndodh, jashtë pragu të derës. Por, as njëra nga këto nuk janë të krasu me me ditët jashtë shtëpis, pranë shokve të klasës, miku tim më të ngusht Adrianit dhe orve mësimore si për qudi, edhe orët e gjata mësimore po më mungojnë sot. Si kur edhe ato, gjithëherë pas kanë qenë piesë të asaj që e qua i liria ime, por ja që tek sot e kuptova këtë më mirë. Do shta kjo që pëndohë në për gjithë botën do të në shërbej më shumë për një reflektim të tilë, por jo vetëm. Jo shumë fëmi si unë që revizin me karosën e tyre ndihim se e shiojnë mësimin gjdo ditë, apo kanë miqë si që kam unë Adrianin dhe nëse sot ju duke të vështir juve të qëndroni në karantin, paramendojni si ndihen gjithë me ishte që jetojnë me atësit kufizuar dhe detyrohen të jetojnë kështu për të rjetën e tyre të mbyllur e të distancuar socialisht. Shpresoj që këto dit do t'ju ndihmojnë të gjithve, politikanve dhe shoqëris që të reflektojnë bi këtë, sidomos mbi këtë, sidom dhe të bëjnë më shumë për përpshirje të fëmive që jetojnë me atësit kufizuar në, në arsim dhe në jetën shoqërore, të amundsojnë këtë si gjdo kujt tjetër. Me zi po presë që të dal nga karantina ime e të bashkoha me mishtë në shkollë, dhe me zi presë të shohë ditën kur, për një men të gjithë do dalin, pa dalim nga karantina socialit që kemi kryuar jo sot, por me dekada për fëmi që jetojnë me aftësit kufizuar, deri atë herë, rrinin në shtëpi. Duajnë e njëri tjetrin, lani duart dhe sa erë që mërzitin e për të dalë jashtë shtëpis, ndaluni dhe bënë atër që do duaj të bënim qdo ditë, Mendoni edhe për të tjerët.